Po e ndishtë lajmin e fundit në ekranin ton, një person është gjetur i mbytur në Portin e Durrësit, dyshohet se ai mund tjetë një emigrant në Shqipëri, nga Siria ose nga në një vend tjetër, që ka bërë përpjekje për të larguar me ndonjanie, gjithsesi lidhemi me Klodiana Haxhin, po shikoni dhe këto fotot të uformës për pasi është nxjerr nga deti. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Paruta. Është një lajm i minutës fundit ku një emigrant i cili ka tentuar të largohet ilegalisht nga porti i Durrësit drejt Italisë me ndonjë mjet lundrimi është gjetur i mbytur brenda basenit ujor nga policia kufitare, vetëm pak minuta më parë. Ishte policia kufitare e cila ajo kishte marrë njoftim nga anije lundruese për një person i cili gjendej brenda basenit ujor. Në fakt nga kërkimi dhe nga nxjerrja e tij në brejt, ka rezultuar se i përket një emigranti dyshohet nga vendet në konflikt, si që është Siria, Afganistani, të cilët kanë mbërritur, emigrant cilët kanë mbërritur në numër të madhë në portin e Durrësit e tentojnë të kalojnë ilegalisht me mjete lundruese drejt Italisë. Është i moshës rreth 25 vjeç, ndërsa ashtu siç më sqaruan edhe punojse policisë kufitare, emigranti është futur brenda basenit ujor dhe ndoshta mbrëmjen e shkuar apo gjatë orëve të para të mëngjesit në tentativë për të kapur drejt ndonjë mjeti lundrues apo drejt tragjedive të cilët nisen drejt Italisë për një jetë më të mirë. Është konstatuar vetëm pak më parë, është nxjerrë aq siç përmenda, dyshohet që është nga Siria, sipas punojtë të policisë kufitare të cilët kanë bërë të mundur edhe nxjerrjen e trupit nga deti drejt bregut e më pas drejt morgut. Kishte të veshura vetëm një palë rroba banje, ndërsa sëmundjet e tjera personale kishte në një çantë shpine, të izoluar në shpinë. Çfarë ndodh, Klodi? Çfarë kërkojnë të bëjnë ata? Se ndërkohë që të vjen kaq keq sikosh një djalë kaq të ri të mbytur, është një histori që shqiptarët e kanë jetuar mbi kurisë të tyre, e jetojnë akoma në kanalin e La Manche-it dhe sot ata futen, përpiqen rrinë në ujë, ai duket që është përgatitur për të ndetur në ujë, pra sendet personale kanë në çantën e shpinës, është me robe banjo, kanë qëndrojnë gjithë natën në ujë, duke u përpjekur të kapen pas në një tragedi të padiktuar. Çfarë thot policia? Ja ta sqaroj, Paruca. Në fakt, janë të shumë të emigrantët, kryesisht janë të rinj të moshës 20 apo 25 vjeç, që vinë nga vendet në konflikt, një prej tyre është edhe Siria, ku ka fituar Bashar al-Assadi mandatin e tij të katërt, ndërkohë që me shumicë të rinjt e këtij vendi i gjenë në portin e Durrësit në tentativë për të larguar, e kjo është një eksperiencë që populli shqiptar ka jetuar ka 30 vjet që jeton, që nga 91 deri më sot, ashtu si sirianët, ashtu si shqiptarët edhe sirianët kërkojnë të largohen nga vendi i tyre. Ata vinë në port, kryesisht janë pa dokumenta, janë duan të ikin ilegalisht, edhe synimi i tyre është Italia dhe Gjermania. Gjatë natës, pjesa më e madhe e tyre janë sirian, afgan, marokan, janë rinia e këtyre vendeve cila largohet në kërkim të një jete më të mirë, duke kaluar dhe drama të tilla e duke shënuar drama të tilla për fatin edhe për jetën e tyre. Përpiqen që nëpërmjet anijeve të peshkimit, nëpërmjet tragjedive apo çdo mjeti lundrues të gjejnë të gjitha mënyrat për t'u larguar, e futen në ujë, ashtu siç është rasti i këtij emigranti të ri, jo më shumë se 25 vjeçari, i cili dyshohet se është futur në ujë në basenin ujor mbrëmjen e shkuar në tentativë për t'u kapur pas ndonjë mjeti lundrues, por temperaturat kanë qenë të ftohta, uji i Adriatikut është ende i ftohtë për të qëndruar me orë të tëra në ujë, e siç duket ka humbur ndjenjat, ka mbetur në ujë. Nuk janë në vërejtu shenja dhune në trup që të thuhet jetë goditur nga ndonjë mjet lundrues, por ka qëndruar për orë të tëra në ujin e sot të portit të Durrësit, e ndërkohë është gjetur vetëm pak çaste më parë nga ana e policisë kufitare, e cila e ka nxjerrë në breg 25 vjeçarin e do të drejtohet më pas morgut të Durrësit për ekzaminim. Por duhet të them që është drama e shumë të rinjve, të cilët mbërrin në portin e Durrësit dhe me të gjitha mënyrat e tyre kërkojnë që të largohen nga porti drejt shtetit italian apo dhe drejt shtetit gjerman, ashtu siç kemi përmendur. Duhet të them që ka të rinj që qëndrojnë me javë, por edhe me muaj të tërë në qytetin e Durrësit për të gjetur një rrugë kalimi, qoftë në përmjet portit, por dhe në përmjet rrugëve toksore drejt hanit të rodit, drejt malit të zije për të vijuar mëtej në rrugë toksore drejt Italisë. Por ajo që duhet të eksoj është
në Shqipëri ata janë të pa punë, janë të pa ushqyer, janë gjenden në kushte mizerable, shpeshherë bien dhe prej dhunës, siç është rasti i javës i kësaj në fillimin e javës ku ne publikuam një shtet marokën i cili ishte ishte goditur në mënyrë shumë të keqe, në fakt ai denoncoi policin, por ishte rrahur nga dy kamarier në një lokal në mënyrën më brutale të mundshme dhe kërkonte ndihmë që të paktën të lidhej me familjen pasi kishte ditë të tëra pa u lidhur me familjen. Dhe pas një komunikime ta ndërkohë që qëndronte në spital ku merrte dhe ndihmë mjekësore në spitalin e Durrësit. E është drama e shumë të rinjve të cilët qëndrojnë me ditë, me muaj në qytetin e Durrësit në tentativë për të larguar drejt perëndimit paruta. Kjo është e dukshme në Durrës apo jo? Është një realitet që shihet gjatë gjithkohës me sy. Është një realitet i dukshëm, është pothuajse në çdo rrugë, edhe në çdo orë të ditës së natës. Qyteti Durrësit është i mbushur me emigrantët të cilët kanë mbërritur ashtu siç e përmenda nga vendet në konflikt, nga Siria, nga Afganistani, nga shteti nga Maroku, të cilët nëpërmjet shikojnë si port hyrëse drejt perëndimit, pikërisht portin e Durrësit, madje shumë të rinj vënë edhe jetën e tyre në rrezik, siç është jeta e këtij të riu, e cila është prerë në mes në mënyrën më tragjike të mundshme, i ngrihen në detin Adriatik në jetë mbrëmje të shkuar. Elvin. E qartë, Klodi, të falenderoj shumë për gjithë këto informacioni, realitet i trisht këtë që shojmë. Falenderit, ishim drejt për drejt me Klodiana Gjen, kështë e të lajmë fundit.